Pas konsultimeve me shoqatat e biznesit mbi paketën fiskale të vitit të ardhshëm, Business Albania i ka dërguar Ministrisë së Financave propozimet mbi ndryshimet fiskale. Presidenti i Business Albania Luan Bregës i rendit disa nga këto propozime, që në thelb kanë si synim lehtësimin e kostove të prodhimit vendas. Nga llogaritja që kemi bërë gjithë shoqatat, rezulton që mjaft industri prodhuese nuk janë konkurrente në treg, për shkak të ngarkesës së madhe që kanë, domethënë, taksat e këtyre prodhuesve. Propozimet është të hiqet taksa e ambalazhit plastik dhe e qelqit. Arsyeja është sepse së pari, këto produkte janë të riciklueshme dhe sipas normave të Komisionit Evropian, direktivave të Komisionit Evropian, të gjitha ambalazhet që janë të riciklueshme nuk kanë taks. Koncesioni i pullave fiskale para shumë vitesh, një ngarkesë shumë e madhe kjo për supermarketin private, është propozuar që nga 28 euro të bëhet 3 euro për 1000 copë. Dhe diferencën, në rast se ka shteti detyrime për koncesionarin, këtë diferencë ta paguaj shteti. Çmimi i energjisë për gjithë industrinë vendase është shumë i lartë. Humbjet në rrjet janë ulur nga 20 deri 25%. Pra kjo është një arritje shumë e madhe, që do të thotë se mundësitë për të ulur çmimin e energjisë ekzistojnë. Çmimi i ujit është një kërkesë edhe kjo, për industrinë vendase është gati 200% më i lartë se në vendet e rajonit. Nismën e qeverisë për uljen e dividendit nga 15 në 8%, si për marsit e shojë një lëvizje në drejtimin e dur, pasi ky tatim konsiderohej i lartë. Është një lajm shumë pozitiv, edhe nga 15.8% nuk është pak, duhet ta vlerësojmë gjithë edhe ne si për marsit. Për Luan Brega, si rritja e kufirit të pagave të larta për efekt tatimi, është një lëvizje e cila nuk pritet të nxisë formalizimin e tregut. Ky kufi sipas tij duhet të jetë edhe më i lartë, pasi do të krijonte punë marrësve deklarimin real të pagës. Sigurisht e përshëndesim nga 130 në 150, por le të mos ketë shumë rezistencë për të arritur këtë kufi, sepse rritja e këtij kufirit do të formalizojë marrëdhënien e tregut të punës. Pra nuk është se shteti humbet. Paketa e re fiskale që do të hyjë në fushi më 1 janar parashikon ulje taksash. Sipas qeverisë, synimi është lehtësimi klasës së menaxherëve për të lehtësuar ekonominë.